Është inauguruar ditën e sotme shtëpia muze e shkrimtarit të njohur Sterjo Spassen në Kolombot të Pustecit. Ky muzeu nënshtruan një proces restaurimi. Në to do të ekspozohen ndër shkrimet origjinale të shkrimtarit, e cili njihet për një veprimtari letrare të pasur. Drejtori I Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore Korç, Gjergj Koki, shprehet se ky është frut I një pune të nisur prej 2 vitesh, I konkretizuar tani me financimin e Bashkimit Evropian. Në vetvete ndërtesa paraqet një objekt të rëndësishëm arkitektonik, e po aq të rëndësishëm janë edhe materialet në brëndësi. Dhe nga pikpamja arkitektonike, kjo banesë ka vlera unikale. Sot e adaptuar dhe përshtatur një muze dinamik, është akoma një vlerë shumë e madhe për rajonin. Ky muze nuk është vetëm një muze lokal, por është një simbolik e fort për të rifiluar, themi edhe këtu, një vëmendje shumë të madhe për të nxitur turizmin në një formë më të qëndrueshme, për të nxitur ekonomitë lokale, të cilat mund të përfitojnë shumë mirë nga fluksi I madh I turistëve. Djali I shkrimtarit, I linden Spassen, shprehet e prikënaqur dhe emocionuar për vlerësimin që I bëhet figurës së teatrit, duke treguar dhe kujtime me baban e tij. Është një ëndër e papritur për ne familjarë, sidomos. Kemi emocione shumë të forta të familjes, por me sa shohim kemi emocione të bashkëfrotarëve të tij. Ndjejmë respektin për hir të babait. Ndjejmë edhe respektin e tyre për ne. Kujtimet zbërthejnë gjithmonë në momente të veçanta dhe atëherë ndjen së brendshmi lumturinë e ekzistencës si autor, si shkrimtar, si familjar, si prind, si shok shumë. Çelja e shtëpisë së muze të Spassen do të jetë një vlerë të çmuar për turizmin në këtë zonë, duke u shtuar guidave për gjithë ata që vizitojnë zonën e Pustecit.